النار. Allahun e lartë madhëruar e falenderojmë, e madhërojmë, për ati ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje për Allahut të lartë madhëruar për çdo vepre të keqe që e kryejmë me dije apo pa vedije, atë të cilin e udhëzon Allahu i lartë madhëruar në këtë rrugë madhështore, në këtë mirësi kaq të madhe. Nuk ka askush që ta largojë dhe privojë nga kjo gjë kaq e mirë. Dhe mbi atë të cilin nuk zbret udhëzimi Allahu xhele xhelalu, nuk ka askush që ta drejtojë dhe orientojë për në rrugën e drejtë. Vërtetoj dëshmoj me bindje të thellë se nuk ka hyjni tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Dhe vërtetoj dëshmoj se Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, i biri Abdullahut, është rob dhe i dërguari i Zotit xhele xhelalu. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona më të përzemërta, ja dërgojmë i më të mirën e krijesave. Pra lutim Allahun dhe themi: o Allah i plot fuqishëm, i gjithë pushtetshëm, përmende në vendin më të lartë. Përmende në vendin më të lartë, në mesin e melajkeve, të dërguarin ton sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu përshëndetje i dërgojmë mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbar ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Allahu i lartë madhëruar na tregon në librin e tij fisnik se si do të jetë përfundimi jon, se si do të sillemi në jetën e kësaj bote dhe se si duhet të jetë përfundimi jon, se si duhet largohemi ne nga kjo dynja. Ku thot: o ju besimtar, o ju që keni besuar, friksojeni Allahut me një frikë të vërtet, me një frikë të sinqert, ashtu siç meriton Allahu xhele xhelalu t'i friksojeni. Dhe mos t'ju gjej vdekja pra në momentet e fundit, vetë ju duke qenë pra në fenë e vërtet, vetë ju duke qenë pra musliman. Përsëri thot Allahu i lartë madhëruar, ku këtë radhë i drejtohet mbar njerëzimit: o ju njerëz, friksoni Zotit tuaj, i cili ju krijoi juve nga një vetë e vetme, dhe për kësaj krijoi bashkëshorten e tij, gruan, dhe për këtyre dy Allahu xhele xhelalu i shtoi dhe i shumoi në burra e gra. Ndaj friksoni Allahut, tek i cili ju kërkoni të drejtat e ndërsjellta dhe ruajini marrëdhëniet farefisnore. Pra ruajini marrëdhëniet farefisnore. Dhe dijeni se Allahu azza wa xal gjithmonë pra është mbikëqyrës me ju mbikëqyr. Të nderuar besimtar, Allahu i lartë madhëruar në shumë ajete në librin e tij fisnik na tregon për një virtyt të lartë që muslimani patjetër duhet të shkojë mbas saj. Allahu e përmend gjithmonë tawakkulin ku thot: "Fatawakkalu ala Allah, ya ibadallah." Ja fatawakkal ala Allah, ya ayyuhal mu'minun. Pra mbështetuni tek Allahu, o ju besimtar, mbështetuni tek Zoti, o robër të Allahut. Pra të jetë mbështetja jote vetëm Zoti i gjithëpushtetshëm. Ne s'ka dyshim se jemi në një kohë ku sfidat dhe rreziqet sa vijnë na shtohen. Është rrezik për veten, është rrezik frikë për pasardhësit, për fëmijët tanë, është rrezik fitimi i riskut, apo ka vështirësi të tjera të panumërta që ne të gjithë i hasim. Dhe këtu lind nevoja të dimë se cilat janë ato gjëra që nxisin njeriu për ambicie të larta dhe synime të qarta për të mbërritur ku? Për të mbërritur tek interesat e dobishme. Sepse njeriu është me vizion të qartë dhe i mbështetur në Zotin e gjithësisë. Nëse ai do
ta kryej këtë gjë, apo do ta bëj këtë gjë, nuk ka asgjë që mund ta friksoj. Nëse ai bën shkaqet, sebepet, dhe i mbështetet Zotit të sebepeve, Allahu dhul xhelal, pa dyshim që do ja dal dhe do t'i arrijë synimet e tij. Dhe kur njeriu e lidh zemrën me krijuesin dhe e shkëput atë prej krijesave, i bën, pra siç tham, shkaqet që i kërkohen, shkaqet fizike dhe ato materiale, ai do të shndrohet pasaj në një njeri me energji të palodhshme dhe do ta trajtojë veten e tij përballë vështirësive, dhe ato do t'i duken fare të lehta, sepse ai është i bindur dhe i sigurt te premtimi i Allahut dhul xhelal, të gjithë pushtetësit, i cili thot: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Ai i cili friksohet Allahut, ose kush i friksohet Allahut, s'ka dyshim se ai i jep rrugë dalje, jep zgjidhje, dhe çdo vështirësia zgjidhja lehtëson dhe furnizon ata, andej nga ai nuk e pret. Dhe ta dije njeri se Allahu i mjafton atij. Ndërsa njeri nga selefët, parë tanë të mirë, ka thënë: nëse dikush do t'i mbështetej Zotit me sinqeritet, ta di se prisit do të kishin nevojë për të, edhe kështu me radhë. Pra mbështetja tek Allahu duhet të jetë patjetër, nderuar vëllezër dhe motra. Ai i cili jetën e tij e lë në dorë të Zotit, e konsideron gjithçka pronë të Zotit, njerëzit robër të krijuesit, ndërsa rrezikun e sheh në dorë të tij, ndërsa caktimin e sheh se do të realizohet përmbar krijesat e tij, për këtë arsye Allahu i gjithëpushtetshëm i urdhëron njerëzit që t'i mbështeten atij, ku thot: "Fatawakkalu lil hayy alladhi la yamut, lil hayy al qayyum." Pra mbështetu atij i cili nuk vdes kurrë. Mbështetuni Allahut në qofshi besimtar. Nëse jeni besimtar, mbështetja do të jetë vetëm tek Allahu. Tawakkuli do të jetë i palëkundur. E ta di se ai i cili nuk i kushton rëndësi këtyre urdhëresave kuranore, ta di se do të bjerë në sprova, në bela, dhe ka për ta kapluar frika. Sepse mbështetja tek Allahu dhul xhelal është term madhështor. Është një synim i lartë. Ai i cili mbështetet Allahut të lartësuar, ta di se ai ka bërë zgjidhjen më të mirë dhe ka konsideruar si ruajtës dhe mbikëqyrës për çdo gjë të tij, garant të interesave të tij, pa bërë ndonjë lodhje apo ndonjë angazhim të madh. Ai i cili i mbështetet Allahut është i bindur se gjithçka është caktuar për të. Me patjetër ai do të arrijë, sepse gjykimi i Zotit nuk ndryshohet. Allahu i lartë madhruar thot: "Në qiell është furnizimi juaj dhe gjithçka që u është premtuar." Dhe Allahu betohet, thot: "Betohem për qiellin, për Zotin e qiellit dhe të tokës, se kjo është e vërtet, ashtu siç është i vërtet dhe i folura juaj kur flisni." Ndër shpjegimet e këtij ajeti është, nderuar vëllezër dhe motra, se Zoti nuk është mjaftuar vetëm me përmendjen e rrezikut apo garantimin e tij, por edhe është betuar për këtë gjë. Është betuar për realizimin e diçka të tillë. Haseni ka thënë, rahimahullah, Allahu mëshiroft, i mallkoft Allahu ata njerëz të cilëve Allahu ju betua dhe ata nuk e besuan. Dhe transmetohet se me lajket, engjit, kur ka zbritur ky ajet, u friksuan dhe thanë: "Këtu është fundi i bijve të Ademit." E kanë mërzitur Zotin aq shumë sa është detyruar që t'u betohet atyre.
Ndërsa pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë, nëse do të mbështeteshit Allahut sikurse duhet, ashtu siç duhet, ai do t'ju furnizonte juve ashtu siç furnizon shpendet, të cilët në mëngjes dalin të uritur dhe kthehen në darkë të ngopur, transmeton Imam Ahmedi. Pra nëse ne do t'i friksojmë shim Allahut dhe do t'i mbështeteshim atij ashtu siç duhet, atëre furnizimi do të vinte padyshim, siç ju vjen shpendve, të cilët në mëngjes dalin të uritur dhe kthehen në darkë të ngopur. Ai i cili mbështetet Allahut është i sinqertë dhe i drejtë në marrëvajtjen dhe lehtësimin e punëve të tija, si në përfitimin e të mirës dhe ruajtjes nga e keqja. Ai është i bindur në premtimin e Allahut, i sigurt se nëpërmjet mbështetjes të Zotit ajo ja mundson realizimin e synimit të tij dhe i largohet asaj gjëje që ai friksohet. Ai i cili mbështetet Allahut i mbështetet si rezultati i bindjes që ka në madhështinë e tij, si dhe për mendimin e mirë për Allahun. Prandaj pejgamberi i Zotit ka thënë, gjithmonë keni mendim të mirë për Zotin tuaj. El husnu dhanbillah. Pra gjithmonë keni mendim të mirë për Zotin tuaj. Mendoni që Zoti është falës, mendoni që Zoti është mëshirues, mendoni mirë që Zoti është furnizues, është përcaktues i të mirës, dhe ai i cili mbështetet Allahut, s'ka dyshim se Allahu do t'i japi atij zgjidhje. Sepse në këtë moment, nëse i kryejmë këto shkaqe, i shkëput shpresat nga krijesat. Nuk i friksohesh pasojave, sepse i ke bërë sebepet shkaqes sipas të lejuarës, sipas sunetit, dhe duke atribuar forcën dhe pushtetin kujt? Vetëm Allahut Dhul Xhelal, Allahut të gjithë mëshirshëm. Sepse vetëm Zoti është ai që e ka mundësinë e realizimit. Në dorën e tij është dëmi dhe dobia, dhënia dhe privimi, dhe se ajo që Allahu Xhelel Xhelalu dëshiron bëhet, dhe ajo që ai nuk dëshiron nuk bëhet. Allahu thot: "Wa idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun." Nëse ai dëshiron diçka, i thot asaj vetëm thjesht bëhu, dhe ajo bëhet. Ndërsa në një ajet tjetër thot: "Çfarëdo që ju dëshironi, dijeni se do të bëhet ajo që dëshiron Zoti." Ose arabët e kanë një shprehje: "Ana urid, anta turid, wallahu yef'alu ma yurid." Unë dua, ti don, po Allahu bën atë që don ai. Pra Allahu bën atë që don ai. Prandaj mbështetja në Allahun do thotë ti dorëzohesh Allahut në çdo gjë. Ndërsa shkaqet nuk janë asgjë tjetër veç se ndërmjetësues. Pra që të bën ndërmjetësimin tek Zoti i gjithëpërshtetshëm. Sepse Allahu thotë, kur të vendosësh për diçka, mbështetu tek Allah. Dhe kjo pastaj ta plotson takvallahun, devotshmërinë, e cila është shumë e nevojshme për besimtarin dhe besimtaren. Se ai besimtar dhe besimtare që e posedon këtë vlerë madhështore, ta di se ai është prej dashurve të Allahut Dhul Xhelal. Pra njeriu i devotshëm, ai i cili e merr dhe e përfiton këtë ibadet madhështor, këtë virtyt të lartë, ta di se atë e don Allahu i gjithëpushtetshëm. Dhe ne na mjafton vetëm Allahu, Zoti i botrave, dhe sa mbrojtës i mirë që është ai. Pra kjo shprehi ose prej lutjeve, prej adhurimeve të mëdha që na e ka treguar i dërguari i Zotit sallallahu alajhi wasallam, që do të thotë hasbunallahu wa ni'mal wakil, ose hasbi Allahu wa ni'mal wakil, është ajo që ne e tham tani. Na mjafton neve Allahu, na mjafton neve Zoti për mbrojtës. Dhe sa mbrojtës i mirë që është ai.
Dhe tregon i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, këtë lutje e bëri kush? Khalilur Rahman Ibrahimi alayhis salam kur e hodhë në zjarr. Kur Nemrudi e hodhi në zjarr. Pra le të jetë kjo lutje shoqërimi jot në çdo e gjë e pakëndshme që ti përballesh. Ndërsa një tjetër thot i dërguari i Zotit, kush thot kur del prej shtëpisë e tij, me emrin e Allahut, Bismillah, pra me emrin e Allahut, ati mbështetem, dhe askush nuk ka forcë dhe mundësi përveç Allahut, i thuhet atij, u udhëzove, u mjaftove, sigurove mbrojtjen dhe shejtani do të largohet prej teje. Prandaj Zoti na dhan bereqet te kjo fjalë që e tham. Pra aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa su'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Zoti na dhan bereqet tek sa dëgjuam dhe kërkoj falje për Allahut, për vete dhe për ju dhe për mbar muslimanët për çdo gjuna, se me të vërtetë Allahu është falës, i madh dhe mëshirues. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinani. S'ka dyshim se të gjitha falënderimet janë për Allahun Azza wa Jell. Falënderimet e panumërta janë për të i cilin na e dha privilegjin e madh për që na zgjodhi, na bëri musliman, na udhëzoi në këtë fe, pasi nëse nuk do të na kishte udhëzuar Allahu, ne nuk do të ishim të udhëzuar. Dhe paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhamedit alayhi salatu wassalam, i cili është pejgamberi i fundit dhe s'ka pejgamber tjetër përveç tij, mbas tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, çështjen tënde lërja në dorë Zotit. Çështjen tënde lërja në dorë Allahut, i sinqert tek mbështetja ndaj tij. Bëj sebepet që të kërkohen dhe i bindur se ai i rregullon gjërat. I rregullon gjërat e qiejve dhe tokës ashtu sikur ty nuk ta pret mendja. Bëu pra rob i urdhë dhe mbështetës ndaj Zotit, se Zoti e di mirë se çfarë është hajër për ne dhe e din shumë mirë atë çka është sherr për ne. Mbështetju Allahut, merri shkaqet, lutë Zotin për udhëzim dhe prit pra përgjigjen e duas, por se merri shkaqet. Lutë Allahun ashtu siç duhet, që Allahu të përgjigjet. Sepse Allahu e kemi thënë, nuk i përgjigjet asaj zemre që është e shkujdesur. Apo atij njeriu i cili të gjithë ditën e tij e ka apo e kalon në haram dhe i kërkon Zotit. Atëherë këtij njeriu Zoti nuk i përgjigjet. Zoti i përgjigjet zemrës së pastër, zemrës së nënshtruar, zemrës së bindur, zemrës së drejtë, zemrës e cila i friksohet Allahut xhele xhelalu ashtu siç duhet. Saj zemre vallahi përgjigjet Zoti. Prandaj tevakkulit nderuar vëllezër dhe motra le të jetë motoja jonë, derisa ti lajmë hesabet me këtë dynja. Dhe kemi për të parë pastaj inshallah se Zoti ka për na i hapur rrugët. Prandaj s'dua të zgjatem shumë nderuar vëllezër dhe motra. Lut Allahun e plot fuqishëm me emrat e tij të bukur dhe të cilësitë e përsosura absolute. O Allah, lartësoje Islamin dhe muslimanët. Allahumma ihdina wahdina sajma'in. Allahu e lartësoft këtë fe ashtu siç është zotuar. Allahu na ruajt, i ruajt muslimanët nga çdo e keqe. Allahu i falt muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit e tyre. O Zot, na jep të mira në këtë dynja. Po ashtu edhe në dynjan tjetër, në botën tjetër, dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit.